Farò mo' più film, eh? Sicur Tomb Raider. Cioè, tipo, sei passato la borsa, tu. È posto, È posto, posto, è in posto, centro da dosh. Qui è te. Sto maniera ho per te. Ci hupi in zipline, eh? Te ne. Fu. Te giui. Tretjen, jo e mos e gjuj. Me snajpe gjuj ta. Një e pas kanë vro. Një kem post. Dyjen. Shku në ndej. Shotgun ammo. Shotgun ammo here. Shkojmë në zipline ajo. Mundën tëna. Let's explore this way. Hajde rëmë. Dhe i fësha Call of Duty nuk jo. E vend. Attention. Kush i gjithi që tomë re? Favor from the gods. Shpëna e për që ka mirë. O, pancirë. Mur kjo. Shotgun bolt. Do këtë pash njeri nëllë. Qëtu në këta shpia. Making contact with enemy. Contact with target. Round 3, beginning ring countdown. Na poshtë e na me cko. Na... s'ka dërt. A të një medalja? Jo, jo. Po s... po di ka me... ka me janë mësy. Qa ty të dera, na duhet medalj të dera, gjatë sy. Na duhet me i... Rathja na mirin. Po më sërra se dhe ata dyën kanë... Kanë këto në. Katër skuadra, po kanë. Tri skuadra jo. Two other squads remain. Me neve dhe më thonë. Na edhe dy tjerë. E sa vetë jena, zotë jedi. Sa kena më kona, nën vetë, krejtë mundë më kona. Po vaki jena dhe më pak, mëse më pak ata. Po, po vaki dhe më pak. Po maksimum nënë. Kjo hevi shfa raportimi të forta, rap rap. Bless me.
grievous sight. They're guild scanning. Oh. Qëta, kur kom e prej gëzën, kom i... Unë i kom raketat. Kushtu që s'kan ku me... Unë, mera që ta. Jo, e kom une këta. Treshen. Dyko kanë ata e. Njo ko kanë. Një skuad ko ka vesh me dy vetë vetë. We are inside the ring. Look fast. Care package incoming. Let's get to the LZ. Bukur jena njerë për njerë qëtu në vend. Po, bre. Qo të rama në qo. Shto kesh me ina në vetë. Pinelti të ma mirë shto. Shqe, veqaj ku kam vetë, qaj me sorë. Pi njonit, njonit skuad, ku ka i fort. Qere? Qoko, qoko. Nej! Battling the enemy! Already on my mark! Fire is under effect! Uuu, doje kom e, doje kom! Hadi të drojmë vend! Drojmë vend, drojmë vend! Oscar Mike! I'm spotted! Hadi këtu jena... Kam gjun. Po kanë të luftu në drëmës veti. Qa shletë ja ku me e kënjej. Someone traveled through here recently. Marking our surroundings. The champion is here! The champion is here! Good.